웃음을 떠해도 가젯 재난한다 집다 절아빠스 기쁨 구리에 후가 따뜻긴 지스키포레 푸르트힘 뒤뜻 구리에 로고 Emision mbështetet nga Petrol Company. Patriota, miro patriotesha, miro mai liro, pelasgo, dardan, pushime dhe sonte, si zdona tjetër, ka dal ka dole, i kenar derin fund së jave. Pe përvëndojnë a javën, me seancën e kuvendit, kënë fletesh në raport në kërministrit Albin Kurti, për qështë në dialogët. Qa me thonë, dyqysh si për në psikur për gut kënësët, pozitë e opozitë kene për gut. E ke pranu, se ke pranu, ju e keni bo, ju se keni bo, me mus për nënshrumi, ju e për nënshrun, krejt mu abetin si të kontekst të konë. Po s'kam fajo patriota se, ju këmë kalzu dhe ma eret, politikanë në Kosovë, me bo mi shtin prantën, me dojnë punë babik, është njëjtë babik si kur misit para pushkatimit. Ata nuk e kanë në standardin tonë. Në anë vikende babik menojnë asyush me flajt, dojnë sabaj bjena pak spanasq, paka si pak si, hojnë pite, pimë qaj edhe jesëm të nditët në ngërhat. Ka shomi do farat zeza, edhe babik, ka nora tet në abin me më borësit kreditat, ma të ma milë shumë dzemet, a më zmilë shumë dzemet, a me shti dru, a më zmi shti dru, se dim një got, a? Him këshyrum, a do me marë dimin, a do me marë dimin, këta babik e kanë këtë esencën, a ko se onë së prendën, a s'ko se onë së prendën. Ku me shku, a me shku në Greqi, a me shku në Gjermani, a me shku në Norvegji, a me shku në Zvicër, a me shku dikun tjetër, mi kalu vikendin. Ta nuk e kanë standardin tonë. Zdo të pramë të babika, e keni po kretë deputet, jenë dyqyush në rëllë. Pramë të nështë rëziku maj malë me kërësit boksin kuvenë Republikës Kosovës. Përbes po, se babiko këta janë të lodhën me të qështin. Këta nuk e mësu me punu si kurën me kamermona, me kretë në klasa punëtore, ka 8 orë, 10 orë, nëse kamermona të pjibën ka një edhe 12 orë. Edhe se cilit për jush. Këta babiko, pas do me thonë ka njëre, gjithëherë, sasia me kalzu cilësin. Ose punën 8 orë, e jema i lotëshëm se kjo tjetëri që punën gjysorë, ose 30 minuta. Abdin, se mund është për 30 minuta me konë shumë produktiv, me menu për shumë zona. Patriota, s'pëdu më nëllë shumë të qështja e marveshës, kena folë, këmë folë dje, këmë folë par dje, prejtë martë, s'prej moment kërë e ka pranu kërë i ministri, një të cindrimi e këna posë, kërës dhe diska tre nuk fatë, e ke bo, se ke bo, s'pëdu më lë shumë anena, badin, sot pëdu me u solidarizu me kretë politikante e Kosovës, me kretë deputete e Republikës Kosovës, që ju ka shku edhe premtja, ju ka shku së në seancë, bashkë ndjej me ta, ju falënderit shumë, jena mirë njës, dorë zotë i mirë rritrogat, mi u shku edhe 4.000, e meritoni, a më këtojnë, cikas, profesor, këshu me për temen, adin, s'këm qa foli për qështë nga stacionit, kërë minister kërpi foli edhe ty, e ke knasë edhe ti sot, e kini knasë të tonë. Unë mendoj që ti më shumë anën nga opozita. Jo, as nga opozita, as nga opozita. Këta, nuk ka devijim temës për tonë. Ja, kësë nuk kam interesant, as një stifikim. E kini knasë. Qka ke knasë? E kini knasë edhe ju. Kusë ka knasë? Hësë do të radinaj. Halon, Alta. Po, vala.
është drejt marë burë. O, njetë që kom. Mas njeti, vazhdo. Pesh edhe po thujnë, jo, tragi, u kry, u kry, u kry. Jo, profesor, jo, kriministë, s'kam qa folim. Hajgare, mua veti, vavik. Për shka hajgare? Ne kena problemin tjetër, e kena qështën e druve, e kena problemin e rrymës. Lje më së mërë ti me kështë senë, është të mëkosi për atë. I kena kreditat, po vim Black Friday, po vim vitiri, po vim vizat. Jemë në hall, kena shumë dileme, kena shumë pikpytje. Apo, a? Po pro, drut shtrejt, rryma shtrejt. Kanis buftov. Në që në grea një që ato në zemi. Jo, s'na qëtë vëllaj babik së shtrej. Apo ta s'na qëtë me dru, s'na qëtë me rrë. 62 euro ku pagu për të torë. Po, po, dhe ma. 62 euro kërë i ministë në merë rrima për të torë. I ke shpenzu? Po, po. I ke shpenzu, po? Jo, si ku më shpenzu për shtrej. Po, shpenzu në dhe pagun. Bëj, bej, si vishë 7 heri këna lëshu në zemi. Dhe ato krejt pas dhe dhe motë. A shri më shpenzu? Se fëmija po s'plon. Këti lirë o pelas dhe adhan, bojnë një zyme. Këti po këti bojnë një zyme, në fund zbothen. Ja, nuk ka si, kërë njëse nuk shabat për folë të këtim. Jo, të folim për gjithatim. Jo, s'po folim. Me shkaj ngru. O kry, kur t'kallëzesh, cilë është, o kry minister. Se nuk ngrosh me batanije. O kry minister, kur t'kallëzesh, cilë është plani. Kur t'kallëzesh, cilë është plani. Qa ke pranu, te ke pranu, folim. Ta shkjo me folim, unë nuk jem politikan. As nuk jem piktune gazetarës që kom borë së naj subjekti politik, me mojt një nënon, a më pëtën. As nuk jem piktune analistat që kom ambicje politike, me dojnë me folk, që pëthom diska, e me logarit kam i marë votat, më pëmdo këtë, adin, nuk pat kuzi, që kënë diso performonca, me mujt me kopa aty këtu nej vot, debat i ligë, debat, adin, për te nivellit, ja fi ke kryministri me mu s'pe në nënshkru, me ju e pjurime në nënshkru, jeti e ke pranu, jese ke pranu, jo koordinim, ja koordinim, shablon mu abet, po du më nëllë të qështja ekonomike. Ja, nuk. Jo, po jesë për nëllë, kryministri. Nëllë është të qështja ekonomike. Ja, ja, ja. Por shkak që kemi qështje me të rëndësishme. Ja, ja, s'kemi qështje me të rëndësishme. Kur të kalëzim, shplonim. Kur diskutuat për nivel nacional. Ja, s'kemi qështje diskutuat. Të rëndësishme që të materiale. Qështje nësë marrë, babik. Për nga një lomi kita së acion. Kush po të pagu? Njerë t'i ko opozita s'pe pranon për nga prishme ndërkom parë. Ta shë pranova, jep se pranova, jep ke thonë. Jo, ta shki po thot jo nëse une pranova, po se pranova si kur ju. Adin, shablon, kjo është luks me folin kitë ko. Se po bëhësh pjesë interesave klanore opozitore. O, kriminisër, kjo është luks. Po, ja, a disysh, juve, gëm, viska bërë, a bon me leje, a petras dhe onen. Krymisër, luks është me folë për asacionin. Njerës jënë prak dilemave, a mi ik, a mësë mi ik. Po ikni? Dimi, shtrajtimet, vitiri, a? Nuk ka borë, festat e nëntorit. Shkam ju dhe? Adhe njën shumë problematikat më dhoja, ti përmë të folë për asacionin. Me leje të thëmë vetëm dishka. Veti këta djemë që përmë mu djemë, ala ili apë jam një për asacionin, najsen. A? Qka po pritni, apë pritni januarin? A. A. Dhe që fitan, unë vetëm di qka ditë themë, e potencove dimri, me ordin e qeverisë të tur, asë njëherë borë në tokën të kërë. Ku po shkon? A, babi, këta sheknej, tjeci ka tjeci, cilë në ka tjeci, ku ferin me veti. Babi, urdhëm? Mistria, ti. Mistrin të veni, mistrin të veni. Por të lukës për shiftin temë, si me nëzija del mujë, mujë. Me folë për qështë në asacionit. E këna kuptu me juve kryministër, edhe me këta, cilë dikur të pranoni, së të akuzojmë se ke pranu. Jena lodhe me ty, dikur se pranoj e tash e pranon. Tash nga kapër të argumenti, jo kësë me në nëshkru, në jemi majmi zëzaj i juve. Dë më vëna, di që shuar të puna. Shpia u kol, u kol. Po poshtyri cilë ja ka shti flokën ma pak, adhim. Kja është absurde, kja është banale. Kja është banale me folë për kitë kopër të risa si cilizim dhe djali rritash e mon kuferin me veti. Zdët dit e kopi këpytjen. A me vazhdu, a me vazhdu djem, a jam dryshon jeti njuve në e troa sacioni, si ju bësit su bon, aspektin ekonomik. A jam dron meni me rrungë këtë ven. A rritën rogat. Po më bitë... A, babi, me sta karteli. Se po e ndër lidhë një atë dhe unë me gjëra materiale. A, me, jo, e ju me s'ke kini lidhë, këri ministrë. Me kauzën tonë. A? Me kauzën tonë. Me cilë kauzë? Prosperim. Pas le kauzën t'i për shkelo, këri ministrë. Qëfar shkela, bronë? Pa ti the se pranoj, tash e pranoj. Tash, a di ku kini orë pozitë, opozitë në këtë danë? Shpia u kol, apë më tonë, ju e kini kol. Nuk e kam kol. Tash, po krenoni, po krenoni cilë e ka kol ma pak. A din, qysh? A, pësë përdi e misartë. E kush i thretë gjarëfikës? Ju e keni bopë, e dini qka, po përshtyri cilit i vjene e rama pak. Kush i thretë gjarëfikës? Po kjo është absurde. E kush është taj që i thretë gjarëfikësit? Nese, adin, degradon, kje ka ironin t'jarë zakonç me ka ironin. Kush është taj që i thretë gjarëfikës? Kall, kall, kje me ironin, kall. A po pret që zjollin t'andollit e keja? Kall, kall, kall me ironin. A po pret që zjollin t'andollit e keja?
Kryeminister, degradim. Ti e pjesë e opozitës. A më keni lodhë, më keni lodhë, bashkë më keni tesh. Më keni tesh, babi. Unë nuk jem pjesë asa, unë jem pjesë e këtyne që jem vetri, këtyne kolegëve të mi, këtyne dostave të mi, familjarëve të mi, shokëve të mi, djemëve të shokëve të mi, vlazëve të shokëve të mi, cilë zdo të ditë balafasion me dileme të shka mas janarit. A menajt, a mës menajt. Veti shka është asacioni, dishën me të kalzune njoni për ty në ajde pështy. Jënë lëvë, ju nuk i keni këto dilema, këta i kanë dilema për dimin, këshirë mi krejt kamermonat i kom me patika. Krejt i kom me patika. Këta i kanë dilema, a ju dalin parët, me shku mi blejt qizmet, a kameron borë, a s'kameron borë. Ti pëmë thu, 70% gjenerat e re, tu i gjeneratës të re, asacioni. Me ndoni politikisht, barë ku thotë, pa perspektiv, dvarëfën, shkenën, shtypën, të në dzezat, ti mi u pëdhëni mu foli për perspektiv. A mund të flasë? Po s'ki s'ka fletë të kriminalistë. Po s'ki s'ka fletë të kriminalistë. E potensove planikën. Po s'ki s'ka fletë të babi. Ti e dinë që më ardhin qeverisë tonë në asë një dimër borë nuk karo. A s'ka rose, a ju e vlio. E vlio, babi. Borën, borën nuk keni për të posur. Kriministër e vlio. Mund të dirni edhe me patike. E vlio. Borë, borë nuk dhe të kemë. Si s'po delti me patike. Po unë jam në kostum serios. A kostum serios. A po, a? Nuk mund të dalim me patike. Asë mund është ti me dalim me patike. Nuk mund të dalim, pro. Duhet përshtatje. E, vërë, sa ko kriministë, sa pa thëtë kërshit? Ha, kriministët? Po, po të thamë që kërshit. Ja. Ma që kërshit. Jone nuk shasë shosën ata tirtë. A di pëse nuk shasëne? Qka? Shosën ata tirtë, në shasë i kom gomat të Eurogomës. Mi atë nuk shosën. A i kje të Pirellit, apo që forin? I kom tona, babi, krej firma të original. A i kje zinjirt? E, së më vinë më sinë gjithë me kumë atë terogomës. Nuk dëvim, por se më ordinë që vërisë tunë nuk kom borë. Po, profesor. Me ordinë që vërisë tunë, në përpjezën ka menë gja studenta, se profesori është emocionum shumë që për ikun. Gëm, gëm. A, jo, zote Radinaj, zote Radinaj shumë emocionum se për ikun të rritë. Po, zote Radinaj. Fidan, ka po e këni? Ka të mujmë. Ka këni vo njerë? Në gjamojk, në gjamojk, ka? Ka të delë, ku të është A fe stacionit aftëvush, a fe aeroportit? Jo, ma aeroport, si në na politikanë, zë dhe radinaj me posë barë varajë. O shfidu, se valoj me shku me aftëbus. Jo, jo, ma aftëbus, e kem jetë më organizu, që shtu, për shamull, e shkujnë në Facebook sot. Thonë, bura, komunistë për Zërmani me punu, kush nisët kalzon me të bomi tre vetë, kush nisët me kërë, tash kalzon ajë tjetëri. A, këni drejt me shku dhe me ta velja, së kësuvita? Po, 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 i ka kry kry ministri. Qa fësuvre? Pa, pa. E qësh fëshilën pagat atje? Atje, ba, loaj nuk pedi, 1.200-1.300 po. Qa me bohër me to? A? Qa me bohër me to? A dëshë qërem shërë qytë shkojnë? Shkojnë ty? A shkojnë për 2.000 euro? A dëshë ma zhët një që tu me 300 euro, edhe pëse mjetë në fund të mujtë. Ja lypë një shok i hoa t'i gjonë 50. Atje nuk t'i gjonë gjërmari. Qa të bëjnë atestin? Djemë, so pare kinë kulet, babik? Babik, so i kinë kulet? 22. Babi, kësa i kinë kulet? Besë euro në rezi. Totali, a mujna mi bot 200 euro djemë? Ja, më e shfarë. 100 i komune? Pjesë oligarkis. Ha? Kjo është lukë? A pishe, 8 vetë, krejt djemë 3, 130 euro komplet së mujna me ti bo. Kjo është lukës? A lukës? 10 euro i pat njëri kameraman. Po. Gjdo ditë mund të hajnë nga një hamburger një rëgjës. Jo, bre! Ba, te mërë buzjetit sot këshit dalë drejka të arka kriministër. Qërë mësë për të vjenë marrë? Nuk i kam grënë vetëm. A si kënë grënë vetë? Ju jeni përgjës që të hani individualisht. A po? Unë e hanë mënyrë grupacionoli. Aha, aha. Ma e kuptonë, unë nuk e manë njërë... Po, kemi reagim nga profesori. Po, profesor? Ma la Fidan e ka problem. Kur të hajnë krejt bashk, a kini qëtojnë mësë hani shumë. Edhe, ndëgja, Albin, hani për mësë të prani. A përden, se edhe munim edhe kalshu bark, a ki po që kalshu bark? Nuk pe për thakon pulla funit. A ki po që shbëj kësën? Jove për jetë në vëqishi. Jove për jetë në vëqishi. Kemi reagim për kërimisë, të thotë, mukti prap me fojtë. Unë jam konsistent, ju nuk një shenë konsistent. A pe e mitej mirë, kalxëm drejtë. Po, po, mirë, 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 profesor. Ka reagim për kërimisërit, po të insistojnë mukti prap me fojtë për asacionin. Qysh Tina Spenën Shkrun, avë Aleksandr Vusici. Kërimisër. Dhe gjo, Fidan. Jo, pare mishë me dhe gjo. Ja, ja, ja. Po së fitore kjo, kërimisër. Jo, është fitore. Ja, së. Po se mua nuk po me do në vëqishit, të kjerët për do në vëqishit. Por shka, mua nuk po do me më po më shumë. Nuk, po më doket shumë derë me folë cëllim pedëm, cëllim pedëm a shumë vëqishit. Nuk, po e tërën. Nese, nese, kërimisër, ngom, ngom. Ngom, po këtemi, po këtemi të kuferi po flasë. E qili, e qili. Hajde, hajde vërë zëzë ki mara këza fort. Ha, vërë dëmë e qili. Po, më besoj që ke roba. Ha? Besoj që ke roba, mund të kesh në një pol patike. Po.
Po foli se e kom një daj në zeroni mi kalif një 4 kila së zhuk. Tha bimi 4 kila. Unë mendoj që me një që 4 kila tha një of ditërim pa pare në banis. Tjeri tezja, kom arak dë speca të rshi me kse, me lakën. Tha bimi 2 tegla, edhe ajo 5 dit mila me najta ajo. E kom edhe një kusherin në zeroni. A i mi lipi diska tjetër, babi, këse ka probleme me omëride. Mos po t'i nalin do gonë? Jo, jo, që ka është pëshfar, babi, këtë ta që së nëzezen. Me po mi si qitë ku ferk nena. Po? A nena, pa ma kontrolu. Po? Keme ma një zoni mas një vjetë. Po, ne ta kontrolojnë. Si s'ma shë hotel gërën, dinem në tem hajde pështim. Do ma thonë, këtë i shka të dyshuar në të? S'tashu në sen, s'tashu sen. A mos mund të kështi këtu mjë? Jo, jo, ju vynë. Sikur këtë një tjeve që në kompar para temi, si të partë në Gjermania me marun dërtime, ju vynë edhe dëtu e tashu, adin, kretë investimet i politikani kini ashtë venit. Qa është do, babik? E kumdo mene, babik, pa rëziku nuk o sen. Unë mendoj që rëziku me madhështë që të dalin nga vendi juaj. Nga vendi jonë? Po. Po s'na nglilon dhe rezit tjetër? Unë nuk jam fajtur. Jini fajtur të tënë. Nese, këthemi prapë të... E harove kuferin? Ja, kuferin. E, okej. Fidan, qëfar kuptimi ka kuferi për ty? Për mua është vetëm një qëndë për bojtjën e robove. Për ty? Në shafit e në atë poezi, në kofero gjiliptet. Hajgore, përbet. Unë jem 84, jem zëndërat. Unë jem 72. 72. Më shtine shumë, ma boni një pytje, s'ka është koferi për mund. Në dhejta, pa dojnë një kong, e ma e men, pa të konë, pa të më fillu pa këto, si fëmi i vogël. Kërëhuni. Ja, se që mora koferi noj nën, njësëm nga Kosova. Na-ra-na-na-na-na-na-na, na-ra-na-na-na-na-na, a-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 
Shqipërinë. Pa dyshim. Edhe në atë kohë, djelt e familjes tonë, flitëshin atë kohë për me shku me punu në Kroaci, në Gjermani, në Zvicër, vitet e 90-ta, tensionimi situatës, patëm fillu më këthy, djemë tonë i vrojshin ushtri, zënëratat e reja ikshin, jo me dëshirë, për shkak më së me shku në ushtri, edhe kuferim simbolizon të koha jem, të koha e zënëratës tem, ikje në djemë e tri, për shkak reprezaljeve që i bënd të sistemi, pushteti. Masanej, 95-96, për shkak zendës stranë ekonomike, unë dhe nana detyro me ikë prej venit, kuferi, zithërë, se di, për jashtim pjuve politikanë, si kuferi e kalzën luksin, estetiken, një herit edhe ga dëshmëni me dojnë me baba në tura, me shëtit vene, për mu kuferi simbolizën ikjen. Ikjen, mungesën stabilitetit, dhimbjen, mërzin. Në ashtë adhënë, kur të bëj pare, bona pjesë i këty në oligarve edhe medjale dhe jo medjale dhe politik, kuferi së mje pas një mëtë qënë tjetër, përves ati emocionit që përshke me vizitu diska, përshke me shëtit, me suna i dhurat, me këty në i dhurat knena. Të pak të më për mu, për mu, zdo me thonë se dhe për këta djemë të rizë në ratën e rejë, për një simpërsin edhe për këtyne, se këta kuferat i ka marrë vesë në ekskluzion kur kanë shku, simbolizon qatë dhimbjen, se cili për i shqiptarve kuferin, 80% për këtyne nuk e shojnë kuferin si mjet, ku i bartin gjanat e nevojshme për me shku me bo qef, ose si aksesori cili e plëcon avanturën, pushimin, po e shojnë si ike, si dhimbje, si braktisje. Me emocionove? Jo, s'ka që është e emocionimit këto, po vetë që ka do të të kuferi për ty, kërëmisën për të kalëzëri që ka do të të kuferi për mu, edhe për të vetë për si në zëndëratës ta. Mua me nxonë... Edhe zëndëratën e re, ta lidha prej kohës që kjo është asocimi kuferit. Mua me nxonë me një pako, zakonisht më asocion pako në atisorit. Mirë, po kështu me ndoj që kuferi është një kuti në të cilë nuk dhije qëfar ko brënda. Mund të ketë edhe gjërat e mira dhe të këshia. Shumë i thellje, shumë i thellë. Falem dirit shumë. Sa litra është kë kuferi? Po, profesor, kuferi për ty. Për mu, fedan, kuferi, kuferi mu ma kujtan iken nga kovendi komunali Prishtines. Kuferi mu ma kujtan largimi nga qeveria. Se gjithi mojë shasenet në kuferë në zyre, edhe kur edhe momenti mi alëshu, ka flerë këtit. O dofë me morë kuferin edhe medalja është. Edhe në kështë atë kongët, një se trimi për gërbet... Mirë shumë, profesor, mirë shumë, mirë shumë. Falem dirit. Mirë shumë. Zodin Halad, lidhme i të stashë bëm një gati me Zodin Haladinaj, të shumë, po, për para se me shumë me Zodin Haladinaj, qa ka Ali Ahmeti? Ali? Po, Fedan. Rëja ty se i ka me Zodin Haladinaj, e ka dhe Zodin Haladinaj me dhonë në... Shka sotësor në kuferi për tonë. Po, Zodin Haladinaj, a peshe, kufer, a kom nevoj me sunal? Jo, më shigote Coca-Cola, shkëdokër. Mirë, mirë.
Oha. A ke pandrak që ke? Ja, mare, pasë me teuron, pasë hore, këm li. A, ve, bjen let. Po, që ashtë kuferi për ti? Kuferi, për mu është kufer. Me shti shane. Jo, ose, nuk ve thonë atë aspekt, në aspektin simbolik. Simbolik, për shambull, i nxanë. Lida, se ke poj, një lidi njeri u ka lidi edhe me gjanat. Jo, i nxanë këj, për shambull, i vinë, njëm i nxanë një 4 karikatura. Jo, s'po flasim, s'ka të zanë, s'ka të me nxanë. Mirë, shkurt, kësi, jenë do kalash acuva. Jo, thoi, jenë bukur shkurt, në qafë. Jo, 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 zëtë radinaj, nuk po flasë për këtë pjesë. Kuferi, në aspektin, kure shekështu, Po le zonë edhe tjepo, po shtje në livra të kuferës dhe rajnë. Për shemëll, ka tematik të ranë. Pasha veshën është shumë e ranë, më shpjegu. Shumë e ranë, për tematik e ranë është kuferit. Ka zonë asë të cënë për mu dhe të dhe të si të qëtare. Ma kujton stacionin autobusav, që shkojshim pe i Gjakove në Prishtinë, Prishtinë, Gjakove. Studimet? Po, studimet. Ma kujton akademinë artëv. Artët marciale. Se artët marciale në kuferë, zote da dinaj. Jo, mi kujton veç tjesht. Së po qyrë, shka të lidhë kuferë e marë? Shmë lidhë, valoj, veç fokusohën, antojmë kujtohën. Po, do të me fokusohën me një objekt? Jo, vërshamon... Do të me pas një eksperiencë me ta? Ja, mu më dohë, vërshamon fokusohën në objekt qeverish, a jom të menu për Bororamizhin atje që është objekti tjetër. A din një kom do frekujen qa shfëndane. Po jo, koncentromë të kuferi. Regia, kam një kuferit të... Bëm në nalë ko. Meditat, të lutëm, kësëre. Mos se tërmhaz një djemë, se tani... Po. Plus është ty me kom të port, Alon Heker, po zë dhe radinaj. I zi ko ka. Po i zi, po vrejtë që është i zi. I pa shka dy fatë e në ta. Po s'po thamë në qka pëshini, asocimi, qka e asocion kuferi. Unë të kalzova se asocion të zonohat e emë, se më shajtë të tëmë se s'po folë për asacionin. S'po folë për kuvend, në qka me folë njëjtë atemi, njëjti... E që është përthu të shky kufer, ka të bëjmë asociacionin, në qka? Jo, larga sojë, në kalzova se ka ka me mu. Ufa... A u dalë ndali kjo, a? Ndali është. O... A ka rota kufiran? Po, ka bre kuferën e po thomë, mos më nalë te... Të senet elementare tina, që i shërbing tina vispër me bartës i diska tjetër, po flasëm në aspektin pat ma zonë. Mu këku ferë vërshamë ma kujten në filmin u dha shkronja. Kanë hekë shumë i bajt shkronjat. Nesë, zëtë radinaj, kemi rangim nga profesori. Për profesor, reflektim. Kuferi. Ma fidan për mu kuferi. Kuferi është një diska shumë e rëndësheshme. Për shka ju shërben juve politikama? Hajde, po folim, nani, s'po dalim, dalim, kalzëm drejt. Qka boni me to? Më në kanë dorë këmë bajt, full pare e këmë pas e këmë bajt. Po, zë radinaj, kështë i pare në e në kufer? Po, firan, po, jo, maj madhë kënë. Maj madhë? Jo, këshë. Po. Kështë në gjanë, ashtë i shimjera. Kriminisër ty të kam pru, se ti e pak shtu, ty të kam pru pare me kufer. Alla i rësojnë këmë pare në majstë të kam pru në fushat. Jo. Se po dalin kështë ato pare, ti njani, se 3 milioner Jonal, profesor, Jonal, nuk është funa që i dafti një pitetës. Inalit, Inalit, ja këmë fillu me arë që tu, Inalit. Inalit, po e kemi edhe Ali Ametin, po Ali. Fidan, qëfar ka brënda këti kuferi? Kalzova, 3 kila së zhuk, 2 tegla me mishtlaknës, edhe një kushe ka mështu pjë omër ideve. Mua më kesh arë turp me mbush kuferin me së gjuk. Për jones, po thomë që ka të kërë, që më apishe sot sot poshtë rinjë politikanë, dëni më mësit piteme, si koncept. Qka të asocion kuferi? Qka është kuferi për ty? Po flasë në aspektin e më bashkë. Kuferi unë mendoj që rjedhë që nga koha kur doli ajo fjalla në publik, një kufer pare. Atë kujtuat që e përmendet, mua më asocion të këparaja. Asë kundë më mirë se në kufer nuk palohën. Pajtona, po mbëlqen kjo si fadim, si form. Falemderit shumë. Bravo. Shumë falemderit. Pajtona. Mua më kujton edhe vuajtjet e këngtarve tona, në për hotele duke i bajtur këta kufera të mbushur me pëllot roba. Po, kjekur. Gjetë në asjelin vlerën artistike në bin. Bravo, pajtona. Big Mama nuk ishte kësi kuferi. E kishte më të madhë. Më të madhë. Dhe e banë të mbisupe. Kon? Kuferi. Kuferin, po. Kështu e kishte dhe Altuna, vetëm se e kishte një zog të ngjitur në mënyrë të tiketes. Aha, E spjegohet, po. Kush ja bajti kuferin Adrian Gazës? Në fillet e ti, kur ishte shumë i ligësht dhe kuferi për të përbëndë një diqka të randë. Po. Alon, më falë, drisa ty. Adrian. Po.
Po, që një sekund do anin i marin. Që një sekund do anin i marin. Karë Musafiri, te liftit, jemi. A ke porosit edhe kufera tjera? A, kam porosit edhe disa kufera tjera. E po të vinë tash? Po vinë. Shumë mirë, Fidan, po shumë mirë. Dimi me... Kush jam bajti kuferën Adelina Tahirit? As kush, e mbajti vetë. E mbajti vetë. U sakrifikua vetë. Ne, se pelojme që ka s'mi kuferën, shkurë zoti Roma, s'ka kuferën, ti koni fara zilonti. Ata sot son mikun tuaj, Aleksandr Vucic. E mkona zilante, kom hongër buken, vesmi një pashti. Ja, profesor, me di Romi po foli. Kuferi, mua më asocion... Po, urna? Jo, më asocion për shembul, kur doktori mori kuferin dhe u largua. Ne, se na, jani. Zoti Roma, se a kishko psiklet këtë dosin të Aleksandr Vucic, ne kish marrë dhe babën sot konferencë, për me t'ja bëj ke bete, kish që fari farin, farin muslimun, nuk e kom babë. Aty nuk kam të drejtën të flasa, të garantoj për asë një gjë. Valoj, faria, këza për shmekeri shpako në katë nuk e njo. Pa të vetë për shimë tyne, a ven, ne, se s'po me folë babi këse më pa ditin, më kalzojnë tani edhe këtu të thujnë për nëzitit të rejtës. Nuk ke nevoj të flasës ja, për mikën ja, tim. Ja, nese, kërkuj fale. Dhe nuk është mirë që të flasës për dikën që nuk është aty. Ja, kërkuj fale, pajtona, ki të drejtë. Ma dje, kam një kërkes. Urna. Pse nuk mendon që t'ja bësh një intervist? Kujt? Miku tim. Jo, t'kallëzoni kush është i gatshëm. Kush është i gatshëm për t'i bërë një intervist që t'i fletaj gjithat vërtetat? Nanja, nanja. Kush është i gatshëm? Nanja, në trego pra, mos u friksoje disident, nanja, je që Guevara, trego atër, shpalose guximin, a ke guxim t'flasësh? Unë nuk flasë mi kriminel. Unë nuk jam asi Albin Kurti, si jam asi kur këta tjert, asi Lumiri, asi Memi, asi Ramushi, asi kur ata tjert për para tyne, unë mi kriminel nuk flasë. Je një plerë. Falemderit. Je kazan mediatik okay. I parpërmisuar. Ma mirë play kombi tan sesa a natrin e Zoti Rama. Po profesor, po kryeminist Runani. Runi se ti mbroj të ma mbroj Aleksandr Vucic. Jam shele gojë, jam shele. Ah, jam shele, kshi po m'akuzoni sa tash për këto. Nëse profesor Duna me shku ka parët. Shumë bre shkurt dy qështë shumë pepër. Ja, ja, tu ka dok. Tu ka dok. S'kena ko, regjia, s'kena ko. A, s'keni ko, a? Ja, e mbo 30 minuta. A, regjia po thëta? A? Regjia po thëta? Po, regjia, si të bon 30 minuta, mdoj më bapi ki po 30 minuta. Urdo? Shumë njën. Bukur po dokesh. Falënderit shumë. Shumë mirë, atë të tjeshat aristokratit. Falënderit shumë, falënderit shumë. Pari apët vetë. Në shqiptarët krejt të veshëm, me shqitëm, me kjerët të krejt, po të din ti, bukës kena me onër. A i brështim me kjesh në ishen? Se shpëm të jetë? Nanja, babi, këse kjo është. A i tregoma në e fore. Nanja. Kryeministër. Shonë të disi mu këtë dokë që... Unë po mendoj që po të pagun dikush. Po më pagun. Kujtë pja mon pjarin. Për kënd po punon. Nanja, rizia. Mosë më ndalë. Nanja, rizia, nanja. Nanja, një t'i mojnë. Që është fatkesia e madhe të na. Unë jam një situacion për ty. Nanja. Natën. Fidan. Po, zotja Adinej. Kush po të pagun? Natën i mi. Që është dryfa fosh, që t'ash. Natën i mi. Këshi. Urdo. Kombinimin për e ponë shumë të mirë. Falemderit shumë. Nani Arizia. Unë jo ma vazhik. Unë e vesh nga zhi. Nani. Fidan. Nani. Kështu, afo bën shkrije ka. Nani Arizia. Nani Arizia. A më shi ka më shërëjde. Nani. Nani Arizia. Nani Arizia. Bok me nëzipe mu shumë bargun këtë të apo meni shërëjde. Nani Arizia. Dje ma shkujnë në marketing. Rëni për Fidan? Ja, së përrim. Natë rëni për Fidan. Shkoni pro. Marketing.